Hetuesit e specialës e intervistuan Brëm, ish komandantin e zonës operative të Llapit Rustem Mustafa. Pas intervistimit, a i ftoi ndjekësit e ti në rrjetet sociale, se i është se kryestruar telefonit ti, ndërsa ka bërë ditur se biseda zyrtare është bërë në zyret e uleksit. Ish komandant Tremi ka thënë se hetuesit e specialës këshin shkuar në shtëpinë e ti rreth orës 20 dhe i këshin prezantuar një urdhër për kontroll të telefonit. Mustafës gojarisht i këshin shpjeguar se duhet të bisedonte me ta në zyrtë e uleksit, ku i është sekuestruar telefoni, i është kontroluar dhe ka përfunduar biseda me ta. Nërkone dhomat e specializuara në